Partia Demokratike e Kosovës ka publikuar disa videogjerime ku shihen disa lëvizje të dyshimta të transportimit të votave në përqendrat e votimit. Ata thonë se ka dyshime të bazuara se në këto pamje tregojnë që lëvizja vetëvendosje ka manipuluar me zgjedhjet lokale në Prizren. Sipas Blerand Stavilecit, në pamje shihen persona të paautorizuar teksa bartin kuti votimi. Ata thonë se përveç bartjes së votave në mënyrë të dyshimt në Prizren ka pasur edhe presion. Vjedhje votash me trenin bulgar, e po kështu dhe gabime në proceset të numërimit. Partia Demokratike Kosovës thonë se këto video të regojnë se vendimi qytetarit është dëmtuar. Duke thënë se kërkesa për rinumërim ishte legjitime, ai ka thënë se do të tregojmë të gjitha detajet, e si që ka quajtur ai manipulimin në Prizren. Ndryshe lëvizja vetëvendosje arriti të dalë para në Prizren me një diferencë të ngushtë të votave. Madje Partia Demokratike Kosovës ishte duke avancuar deri në fund, por rezultati u përmbys në orët e fundit të ditës në të cilën ko Partia Demokratike Kosovës po dyshon se ka pasur manipulime më të mëdha. Pas kësaj, lëvizja vetëvendosje në Prizren ka dalur me komunikat ku thuhet: akuzat shpifse të PDK-s të paraqitura sot në konferencën e tyre janë sa skandaloze aq edhe të paskrupulta. PDK-let e përgjigjet së pari sa vëzhgusi ka pasur në qendër votuese 11 marsi, mbi 100 sosh, sa brenda vend votimeve, sa në koridorin e shkollës dhe sa në ubor e sa jashtë duke blerë vota. Në këtë vend votim, për gjatë tërë kohës ka qëndruar aparati qeverisës komunale, si njerëzi kryeziu e shumë drejtore zyrtarë të tjerë, me apo pa kartela të vëzhguesve. Sa ironike ata që njihen zyrtarisht dhe botërisht për blerje industriale votash po akuzojnë për trena bulgar, thuhet në komunikatën dhe më pas taj komunikata vazhdon. Gjithë menaxherët të qendrave votuese ishin drejtorë të shkollave, militantë PDK-s dhe janë të obliguar të shërbejnë atyre me gjithë farë video shpifse. Minibuset dhe veturat që bëjnë transportimin e kutive kontaktohen nga KKZ në Prizren. Me 19 nëntor, qytetarët kanë shprehur vullnetin e tyre për t'i dhënë fund qeverisës suaj që e degradoi Prizrenin. Tash është koha e themelimit të qeverisës së re drejtuar nga lëvizja vetëvendosje për një Prizren që tashmë ka shpresë. Kështu thuhet në komunikatën e lëvizjes vetëvendosje në Prizren.